Sezoni turistik ka trokitur, por në zemër të qytetit antik të Durrësit, ish hotel Volga ndodhet sërish në këtë gjendje. Totalisht i rënuar, i kthyer në një vend strehim për të pastrehet, i mbushur me mbetje, edhe këtë vit, Kodina nuk ka asnjë rrethim për të fshehur pamjen. Hotel Volga gjendet në qendër dhe pamjet e mara këtë të premte tregojnë se vizitorët ngelen të çuditur nga ajo që ofrohet. Tora veneciane, muri i Kalas, shëtitorja Taulantia, më larg muzeu arkeologjik dhe amfiteatri antik janë të gjitha pasuritë e Durrësit, se ish hotel Volga ngelet çudia për të gjithë, kush e shikon. Ndodhet pikërisht në zonën më të frekuentuar nga turistët vendas dhe tuaj, dhe në pamundësi për të zgjidhur çështja e tij, së paku Kodina të rrethohet. Dikur një hotel i njohur, sot i haruar dhe i lënë në mëshirë të fatit. Në vitin 1933, u mendua të shërbente si seli e komandës së marinës italiane. Pas pushtimit të Italisë, italianët vendosin të shëndronin atë në një hotel luksoz, duke i vënë dhe emrin Hotel dei Gioi. Në vitin 1940, me largimin e Italisë dhe pushtimin e Shqipërisë nga Gjermanët, hoteli merr një tjetër emrin, Maitix. Pas lirimit të vendit, ai u ndryshua sërish emrin dhe ju vendos Hotel Volga, ashtu siç dënjihet nga të gjithë. Që nga vitin 1949 deri në fillim të viteve 90, Hotel Volga ka qenë një nga zonat më të preferuara për pushuesit në Durrës. E sekuestruar nga Agjësia e Administrimit të Pasurive të Sekuestruara dhe Konfiskuara, ish Hotel Volga prezanton një imazh as pak dinjitoz për qytetin dhe ajo që mund të bëhet është së paku të mbulohet pamja e tij.